Shiko, unë do e quja, unë e quaj veten, unë kur flas me shoqëri, unë e quaj veten universal, se unë i bëj gjitha. Bën çdo gjë, po. Unë jam tipi që shkoj në kinema, shkoj në fest, shkoj në piknik, dal për darka. Që them unë, siç bëj muhabet serioz, bëj më karagjozin tavolinë. Unë i bëj gjitha. Unë jam ai tipi që, siç thash, ja fus për pushime në Ibiza, ama jam ai tipi që kam qejf të iki të marr mamin, babin, motrën, bësh pushime me ata. Të iki në plazh me ata, për shembull. E kupton, e kam kënaqësinë të gjitha gjërat. Jam tip që përshtatem shumë. Kur e parashikon të ardhmen tënde për të bërë, për të krijuar familjen tënde? Si? Kur e parashikon të krijosh familjen Se di. tënde? Trajkot. Nuk është se jam ai tipi. Nëse do gjej një person të duhur tani, të ishe gati të krijoje një familje? Po. Po të gjetë të duhurën, po. A mendon se Brikena mund të jetë e duhura? Se di. Unë pëlqim kam, po nuk mund krijohet marrëdhënia vetëm mbas pëlqimit, krijohet Në mbas sensin se këtu ke mundësinë ta njohësh një person. Krijohet, po pra. Po, s'mund ta Krijohet mbas respektit, krijohet mbas besimit, krijohet mbas mbështetjes, krijohet mbas shumë gjërave. Ti fillimisht duhet ta njohësh personin. Unë se di kush je ti jashtë fund ditës. Mendoj që këtu njeh goxha. Po njeh goxha. Qoftë nga mënyra si qëndron, qoftë nga mënyra si përgjigjet, qoftë nga mënyra si jeton, pastërtia. Këtu është e pamundur me qenë e pastër. Është e pamundur me qenë e pastër. Për Zotin. Si do që Është e t'jetë? pamundur. Si do Ja, që me se t'jetë? duket se ke Stelinën ti lan në enët orë e minutë. Mirë, mirë, okej, në Lan, rregull. pastron, fshin, s'ka lidhje. Po, unë Po për që edhe shembull s'mund- sot kur pastrova, më fal që të ndërpreva.